Rita, keni lloj ngjashmërie me këtë verën tonë, me këtë nusën ti apo? Po, kam përshtypjen që të gjitha nuset janë pak si vera dhe të gjitha vjerrat janë pak si vjera e verës. Se duket si lloj fjalësh. Megjithatë, por është e vërtet. Unë në Gjerasin përshëndes të gjitha vjerrat dhe nuset shqiptare. Kurse unë Gjerasin të falenderoj sponsorin ton kryesor AMC. Faleminderit AMC. Vazhdon edhe konkursi i Barcoletës më të bukur në Facebook dhe për këtë javë kemi dy fitues, është Geri, është edhe Iriana, të cilët kanë fituar dy bileta për ta parë këtë show live. Mirë, si zakonisht, do na tregosh në Barcoletë. Njërën nga Barcoletat. Një burr në një banak në lokal, një gotë përpara, i menduar, rrinte aty. Një ndikush tjetër, një burr tjetër, e shef, ja merr gotën ja pi dhe lë. Ço po më thotë? Ama mos bëj kështu për i gotë. Po nuk është ka që thjesht, mështë. Pse? Po lënë se 100 halë. Shkova në punë, tha, më hoqin nga puna. I mërzitur, zbrita poshtë, pashë më kishin vjetë makinën. Mora taksin për tik në shpi, celular, portofoli, lash në taksi. Hynë në shpi, gjej grun me i tjetër. Me i ku truri, mora pak helë, tapia, vjen ti ma pitha.